Përshëndetje të nderuar miqja, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra në NTV Televizion. Sot do trajtojmë dy tema me rëndësira të ndara nga njëra tjetra, por gjithse cila ka rëndësinë e vet publike. Në pjesën e parë të emisionit do të flasim për historinë dhe shkencën e historisë, dokumentacionin në arkivat e shtetit shqiptar. Në pjesën e dytë do të flasim për strategjinë e opozitës për ardhje në pushtet, nëpërmjet një drejtuesi të saj të Partisë së Lirisë. Kam kënaqësinë t'ju bëjmë dije që në pjesën e parë të emisionit kam nga arkiva e shtetit osmanologun Rezart Mezani. Faleminderit zoti Mezani që jeni me mua. Faleminderit juve që më ftuat në programin tuaj. Është kënaqësi zoti Mezani sepse do flasim për një çështje sipas meje, si njohës i mirë i historisë, shumë të rëndësishme. Do flasim për rreth 1 milion dokumenta që kanë ardhur nga arkiva e Turqisë në arkivën e shtetit shqiptar. Është shifra serioze që kanë përdorur apo është e egzageruar? Që është më se e drejtë. Janë mbi 1 milion dokumente të ardhura nga arkive Stambolit, arkive Osmane Stambolit. Janë dokumentat të një shteti, janë dokumentat në kemi qenë pjesë dhe shumë rëndësishme edhe për historinë tonë. Pa dyshim, në perandorin otomane, pjesë së cilës nuk kemi qenë vetëm ne, kanë qenë edhe shtetet e tjera rajonale, sigurisht marrëdhënia jonë me perandorin ka qenë disi specifike për arsye të njohura historike. Më thoni, si ka nisur ideja institucionale për të sjellë mbi 1 milion dokumenta nga arkivat e Turqisë? Në vitin 2017 u arrit një protokoll të firmosej në një dy arkivave, detyrisë përgjithshme të arkivave të Shqipërisë dhe detyrisë përgjithshme të arkivave të Turqisë. Ky protokoll që u firmos tek ne, dhe këtu në këtë protokoll, në radhë të parë, ishte më thënë që të bëhet mundësimi që mund të marrim dokumentat që janë në lidhje me Shqipërinë, që janë në arkivin e Stambolit, dhe në këtë protokoll që u firmos, ishte një marrëveshje e tillë. Dokumentat osmane që gjenden në arkivin e Stambolit, të perandorisë, do të vinë, kanë lidhje me Shqipërinë, do të vinë tek neve, dhe ne do të japim atyre një kopje të dokumentave që gjenden tek ne, dokumentave osmane. Në bazë të marrëveshje, u arrit në radhë të parë që edhe të skanoheshin të gjitha dokumentat osmane që ishin tek neve, dhe kjo ishte një arritje shumë e madhe edhe për neve, për herë të parë të u kthyen në formë digjitale plotësisht, pasi ky digitalizimi i këtyre dokumentave që kishin nisur më para, por kësaj radhe u bë me një skaner profesional dhe u arrit të bëheshin të gjitha dokumentat të skanoheshin, një proces i zgjati mbi 2 vjet. Me mbarimin e këtij procesi, neve patëm mundësinë të marrim edhe dokumentat që janë në arkivin e Stambolit. Morëm gjithmonë kopje digitale, asnjëherë originale. Originale janë atje. Po, këto dokumenta, sepse flasim për 500 vjet sundim të perandorisë otomane, jo vetëm në Shqipëri, por në Shqipëri po flasim, dhe sigurisht bëhet fjalë për dokumenta të kategorive të ndryshme nga pikpamja teknike, pra dokumenta dhe të kohës me kushkrye me pen. Tek ju, në arkivin e shtetit, në çfarë formati kanë ardhur këto dokumenta? Dokumentat i kanë ardhur tek neve, janë të formatit digital, gjitha janë skanimet të dokumentave originale që ndodhen aty. Ne kemi marrë një kopje të dokumentave që ndodhen në arkivin e Stambolit. Të dokumentat kuptohet që kanë rëndësi sepse përfshin gjithë periudhën që nga shekuj i 15 deri në shekullin e 20. Deri në kohën e pavarësisë. Mund të themi vilesë ka vazhduar edhe më mbrapa pavarësisë, ka vazhduar komunikimi i letër këmbimeve ose letër shkrimeve administrative me shtetin Osman. Po. Atëre, më thoni ju lutem, ideja e këtyre evidencave, e këtyre dimensioneve të historisë, po themi shqiptaro-turke, shqiptaro-otomane, i përmbledh të gjitha elementët e këtyre marrëdhënieve që kanë qenë shumë dimensionale, kanë qenë marrëdhënie politike, kulturore, administrative, religjioze. Po të shohim, të dokumenta janë administrative dhe shprehin të gjitha, në saktë në mënyrë të mund të gjejmë të gjitha zhvillimet e kohës.
gjitha problematikat, dyshimet administrative, aty ne mund të gjejmë shumë mirë edhe formimin e sa nxaqeve, edhe taksat, sistemin e taksave, timareve, ndarjen administrative në bazë të timareve, si ka qenë në hapet e para, më në bazë mund të gjejmë edhe ndryshimet që mund ka ndodhur për shkak jetën të ndryshme, si për shembull marrim shembull kalimin e Sanxhakut të Vlorës në Berat, dhe nga Sanxhaku i Vlorës kaluar në Sanxhakun e Beratit, ose kemi në Leskovik, ku Leskovik ka qenë qendër Sanxhaku, dhe më mbrapa në shekullin e 19 u mbyll si qendër Sanxhaku dhe qendra e Sanxhakut kaloi në Elbasan. Të gjitha këto po të shohim janë ndryshime ose zhvillime të kohës që ka patur dhe në këto zhvillime gjejmë thënë edhe elementin ton, elementin shqiptar. Çfarë ka ndodhur në të Trojën në këtë periudhë, më thënë është një periudhë 500 shekullore, 500 vjeçare që ne kemi në këto dokumenta, detyrimisht në të gjithë zhvillimet që ka patur. Këtu ne mund të shohim shumë mirë, më thënë edhe ndryshimet e popullsisë, në shohim edhe anën ekonomike. Mund të gjejmë edhe parin e qyteteve që ka patur më thënë në këtë periudhë, më thënë si janë formuar të këto dinastitë. Të gjitha ne këto mund t'i gjejmë në këto dokumente dhe kemi mundësinë që mund t'i studiojmë shumë mirë. Po. Është një vërtet është një sasi e konsiderueshme. Ne po të kemi parasysh që këto dokumenta që kanë ardhur tek neve janë 60% e dokumentave që janë skanuar në Istanbul, për shkak se ato janë rreth 100 milion dokumenta osmane, nga këto 100 milion dokumenta osmane, vetëm 60 milion janë përpunuar. 40 milion janë pa përpunuara, dhe të thotë që nuk dimë akoma çfarë ka brenda tyre. Kur të mbaroj procesi i përpunimit të tyre 40 milion të tjera, besoj se do të dalin të tjera dokumenta në lidhje me Shqipërinë. Pra flitet për një dimension të jashtëzakonshëm në të gjitha planet për historinë shqiptaro-turke, e sigurisht për historinë shqiptare, sepse bëhet fjalë për dimensione, për gjurmë të kësaj historie, gjurmë administrative, kulturore, politike. Juve, drejtori juaj, zoti Bido, i arkivës së shtetit, më prezantoi si osmanolog. A mund të më thoni si u bët ju osmanolog? Ku studiuat, çfarë realizuat për të qenë, sepse jo të gjithë bëhemi dot osmanolog, apo jo? Filmet e mi e kanë qenë në Izmir. Në Izmir kam patur më vëtësin të kështë një profesor shumë të mirë ndjekës në master dhe ki Arkan. Ishte një osë shumë mirë i gjuhës osmane. Periudën që unë kërkova të në të ndishe ishte periuda e fundit osmane, për të ashtu ishte dhe mëzoshme të nëpe gjuhën osmane. Pa gjuhën osmane, pa osmanisht, nuk mund të vazhdojët masterin. Ishte një kusht i domozoshëm. Dija vetëm shkronjat, deri në momente kam të vetëm shkronjat, nuk kam qenë se mund të ledzoja në osmanisht. Këtu fillova të ledzoj në osmanisht, fillova të përshëshof dokumentet osmanet e para, duke patë parasysh që gjithë dokumentet e kësaj periude që unë kam studiuar, kam qenë dorë shkrimi, ishte një vështirësi më vete, për shkak sepse në kohën osmane janë përdorur shumë, janë dhe më sakt, disa lloj shkrimesh, kaligrafish, bet fjallë për rreth 9 kaligrafi. Në fazën e parë, në fazën kërë kam qenë në Izmir, aty hyra vetëm në kaligrafin që shpëdorë në shekullin e 18-19 dhe 20. Është një kaligrafi që e Rika, dhe unë këtu fillova hapat e mija, në thëmë të gjuhës osmane. Është një periud 3 vjeqare, që unë mora në Izmir, por nuk në temi që ka qenë e mjaftushme, për shkak të këtë unë këtu, fillova të lëzoj vetëm në një kaligrafi, kur aty ka shumë kaligrafi që janë përdorur. Më në bas, vazhdova me të studimet në Istanbul, aty fillova të vazhdova edhe më shumë në gjuhën osmane, veç shkollës që ndiqa dhe me profesorin tim në Istanbulit, i cili më ndiqte edhe në gjuhën osmane, ka qenë një nga prioritetet që ishte domosdoshme, që unë të vazhdoja studimet aty, duhet që se zbën të lezoja dokumentat osmane. Këtë mund të lezoja dokumentat osmane, duhet mësoja mirë gjuhën e ledzimit se kaligrafik në start. Dhe për këtë më është dashur një periud dhe rreth 5 vjetë. Studime vetëm të gjuhës osmane.
pra komplimenta, sepse sigurisht është vlerë për juve personalisht, po edhe për institucionin ku ju punoni. Në këto dokumente që kanë ardhur nga arkivat turke, si dokumentohet relacioni me gjuhën shqipe i portës, por sigurisht dhe i zhvillimeve, sepse porta nuk ka pasur marrëdhënie vetëm me shqiptarët, ka pasur edhe me vendet e tjera, që ka pas një relacion disi ndryshe me serbët apo me grekët apo si dokumentohen me sa ju keni tashmë në dorë këto marrëdhënie me gjuhën shqipe të portës. E përket marrëdhënieve, kuptohet që në shqiptarët në këtë periudhë kanë qenë në poste drejtuese. Edhe që kanë qenë në poste drejtuese kanë pasur rëndësi shumë të madhe. Dhe kanë qenë mundësi, do të thënë që neve të gjim gjumët e shqiptarëve në çdo instancë të shtetit osman. Nga ana tjetër, duke pasur parasysh edhe rëndësinë që kanë pasur trevat shqiptare në Ballkan për ana strategjike, këto i kanë dhënë një rëndësi më të veçantë. Domethënë dhe po të shohim, sidomos në shekullin 19, ku kemi ndryshimet më të mëdha administrative, e televizjet e kohës janë që më të shumta, është periudha që është më ngarkuar. Këtu ne mund të gjejmë shumë mirë edhe të detajuar se çfarë ka ndodhur. Është një dokumentat osmane që ne kemi, na i mësojnë këtë për të parë të gjitha zhvillimet, të gjitha dimensionet që ato kanë ndodhur. Mund marrim për shembull në kohën e Tanzimatit, në aty do të gjim edhe shkaqe televizjeve, edhe ku kanë televizjet më të përqendruara, problematikat që ka patur, ose që sollën këto reforma, njerëzit si i pritën, mentaliteti i popullsisë, përse ata reaguan kundra atyre reformave që u bën, ta quajmë si reforma centralizuese, dhe ishte një sistem perëndimor. Ajo që po sillej në perëndimin osmane, por popullsia vendase e zonës reagoi kundra këtyre reformave që erdhën. Ne këtë mund ta gjejmë shumë mirë në këto dokumenta. Nga ana tjetër, ne mund të gjejmë problematikat që kanë patur shqiptarët me fqinjet e tyre. Mund të gjejmë edhe kontributin që kanë patur shqiptarët në lëvizjet e fqinjeve në fëmijën e shteteve të reja. Marrim shembull shtetin grek ose lëvizjen që ne quajmë greke. Aty shqiptarët kanë qenë të shumtë dhe pjesëmarrja e tyre nuk është e pakt në televizje. Ne këtë mund ta gjejmë shumë mirë edhe në dokumentat osmane. Kjo është e pasqyruar. Bre. Sigurisht ju sapo i keni marrë, ju personalisht ndoshta keni një njohuri më shumë se sa pjesa tjetër e stafit, për arsye që edhe i përmendët në formimin tuaj. Po besoj që do ketë nevojë për studime të këtyre dokumentave dhe për të nxjerrë padyshim publikime në raport me këto zhvillime, sepse si pas meje, si njohës si këtyre marrëdhënieve, ka shumë për të thënë për historinë otomano-shqiptare. Në vëmendjen tuaj, në njohurit tuaja, ka diferenca midis relacioneve që ka porta me shqiptarët dhe me vendet tjera. Ne kemi qënë të gjithë ndarë në vilajete, ju e dini më mirë se unë, po a dalohen diferencat e portës me shqiptarët, me serbët, me grekët, me të tjerët? Raportet me shqiptarët kanë qenë vërtet në dimension të madhë, dhe kanë qenë në patë në dimension ndryshe nga të tjere. Çështja kryesore e këtyre raporteve të mbajtura me portën e lartë ka të bëjë në radhë parë edhe me statusin e shqiptarëve në perandorinë osmane. Nëse do të shohim lidhjet ose raportet që kanë patur me serbët, nuk mund të pritet për të njëjtin raport që kemi patur me trevat shqiptare ose me qytetet shqiptare. Shikoj si pjesë më integruar në perandori. Kjo ka qenë edhe një nga arsyet pse ka patur kaq shumë raporte ose lidhje ndërmjet portës së lartë me shqiptarët. Nuk mund të flasim për të njëjtin gjë me serbët. Ose kur lindi problemi i lëvizje nacionale, një nga problemet kryesore, shikoj elementi shqiptar në rajon, shikoj si një element ku mund të mbështetej, në shteti osman mund të mbështetej shumë mirë tek shqiptarët. Dhe kjo do mund të vijë të rend në gjitha lëvizjet. Edhe në lëvizje e Gjon Turqive, po të shofim, në lëvizje e fundit, në kone e Abdulhamitit, po të shofim që edhe në qeveria, ose
Administrata e Abduramitit ishte bazuar tek shqiptarët në Ballkan dhe kishte, më thënë, shkonte si elementin kryesor kyç të gjitha zhvillimet. Kjo ka qenë ka të bëjë shumë me statusin e shqiptarëve, se si kanë qenë në këtë shtet, çfarë status e kanë patur, dhe është dhe edhe rëndësia e tyre. Ne në perandori shqiptar, grek apo kroat apo kushdo që ishte, njifeshin nëpërmjet fes, sepse sistemi otoman, ju e dini më mirë se unë, e besoj edhe teleshikuesit e din, ishte koncepti bazë feja. Kjo gjë në dokumenta që ju keni deri tashi, në raport me fet jo islame, ka material të rëndësishëm shkencor për ta studiuar në raportet edhe të shqiptarëve në gjitha vilajetet, në katër vilajetet, por dhe në raport me kombet e tjera, të cilat nuk kanë qenë musliman si që ishim ne në Shumic gjatë perandorisë otomane me origjin nga kristianizme. Në kombet otomane, kur e thamë edhe në fillim fare, që gjithë të gjitha zhvillimet, nuk përfshin të gjitha, nuk ka ndonjë zhvillim që të ketë lënë, më thën, në hares. Edhe zhvillime fetare, ne këtu do të gjim shumë mirë, do të hasim në të gjitha ndryshimet që kanë ndodhur. Nëse do fillojmë të shohim të dokumentat ose regjistrat ku kemi tahriret e para, në regjistrimet e para, ato janë regjistra që kanë të bëjnë më shumë nga ana ekonomike, por në napin të dhëna edhe nga ana e popullsisë aty, ndjen sa statistika edhe nga ana e popullsisë. Janë regjistra që kanë vetëm meshkujt të regjistruar, janë ata që japin taksat, por mund ndjen edhe statistika për të parë edhe ndërtimin e popullsisë sipas zonave të caktuara. Nga një regjistrim tek tjetri, aty do të shohim edhe ndryshimet që kanë ndodhur. Konvertimet që kanë ndodhur nga një fe në fen tjetër, kalimet që kanë ndodhur, gjitha këto mund të jemi shumë të pasqyruara. Veç këtyre, kemi edhe dokumenta në raporte që janë çuar qendrës ku kemi patur shumë probleme në mjet plasjeve të komiteteve fetare. Atëre janë marrë masat që të eliminohen konfliktet fetare, për shkak sepse në brenda një shteti nuk mund të lejoj, ose nuk kërkoj të kishte konflikte të tilla. Ne shikoj si problem ku ka patur me konflikte të shoqërive fetare. Zakonisht konfliktet fetare më shumë kanë qenë në zonat periferike, ku kanë qenë të ndikuara me të edhe nga fqinjit. Kjo ka bërë që në shumë raporte të osmane, aty të gjim të shkruhet edhe shkaku nga se ka lindur ky konflikt në mjet muslimanëve dhe të krishterëve. Në dokumentat osmane që ne kemi, mund të gjim shkrimet edhe të judaizmit, jo vetëm të muslimanëve të krishterëve, mund të gjim të zhvillime edhe të protestantëve që kanë ardhur në trevat shqiptare, aktivitetin e tyre, që ata të di kanë patur në të Troje, dhe kjo mund të gjithë shumë e pasqyruar në dokumentat osmane. E kemi këtë mundësi që të bëjnë studime dhe të nxirën për shumë në një regjistre që unë kam parë, aty jepe popullsia e regjistruar në bazë të feve edhe të kombeve. Aty në të gjimë për shumë në trevat shqiptare, se sa kanë qenë të krishterë, sa kanë qenë musliman, sa kanë qenë katolik, ortodox, sa kanë qenë protestant, sa kanë qenë hebrej, të ardhur, të gjitha këto ne mund t'i gjejmë. Pra, bëhet fjalë për dokumentacion të mbajtur në mënyrën më optimale të mundshme nga ana e portës edhe Turqisë sot. Kështu që është një dhuratë e jashtëzakonshme për zhvillimet tona, të cilat rezultojnë problematike nga koncepti i administrimit shtetëror dhe nga konceptet tjera. Dhe këtu ne kemi fjalën e urtë popullore që gjua shkon ke dhëmbi që dhëmbë. Në raport me pronat, çfarë të reje sjellin këto mbi 1 milion dokumenta? A vin edhe dokumentacioni tapive bazë të asaj periudhe që cilat sigurisht mund të ndihmojnë në këtë katastrofë që është në raport me pronën në Shqipëri? Dokumentat e kadastrës janë nuk janë pjesë e arkivit Osman të Stambolit, ato janë pjesë e kadastrës dhe janë në Ankara. Këto nuk kanë ardhur akoma. Është bërë tentativa për të patur një përfimos një protokoll edhe me drejtorinë e përgjithshme të kadastrave të Turqisë. A do të bëj këmbimin e dokumentacioneve të kadastrës që ata posedojnë me atë që ne posedojmë edhe neve. Po pa të parasysh që dokumentat kryesore të kadastrës të Kosovës Osmane beshin në dy kopje,
mund të kemi edhe në 3 kopje, po të paktën në 2 kopje është më se shkak sepse shkrueshin një kopje liej në vendin ku ishte bërë regjistrimi dhe një kopje shkonte në qendër, dhe aty kemi edhe një kopje të tretë ku jepi më në realitet se sa ishte si faqe e caktuar e pronave të një zonë caktuar. Dy të parat e ishin toki në cilët meshin taksat, dhe këtu, me thënë, regjistrimet e tapive, për ne janë shumë të rëndësishme, në këto ne mund të gjim edhe regjistrimin e popullsis, mund të gjim edhe popullsin e një vendit caktuar, për shkak se të kanë qenë të gjithë pjesë e tatushme. Në këta aspekt, aty ne përvesht tapive, pronave, gjim edhe të cilë si ka qenë ndërtuar popullsia ose anat demografike e një rajoni. Kjo nuk ka ardhur, kjo pjesë e dokumentave nuk ka ardhur, për shkak se nuk është pjesë e arkivit ose pranë të Stambollit. Ok, unë rastësish, në fakt jo rastësish, kur më thatë emrin edhe kur pash formimin tuaj, kuptova që ju ishit Çam. Dhe si gazetari që ka bërë emisionin e parë në Shqipëri për çështjen Çame, duke analizuar atë në nivel historik, politik dhe kulturor, dua t'ju pyes, po çështja Çame do ketë asete ndihmëse nga këto, se ju e dini marrëveshjet e bëra, shkëmbimet e popullsisë, a ka dokumentacion në raport me çështjen Çame që ka ardhur nga me këto mbi 1 milion dokumentat? Ka dokumentat të ardhura. Çamëria në kohën e Vendit Osmane është njohur si rajon. Dhe ka qenë pjesë e vilajit të Janinës, dhe në gjithë dokumentat, kur flitet për Çamërin, quhet Çamlëk, në vendi i Çamëve, ta quajmë. Dhe dokumentat osmane që kanë ardhur, ato që kanë ardhur, mbi 1 milion dokumenta që kanë ardhur, tu ne e gjim dokumenta edhe në lidhje me Çamërin. Dokumentat që janë më mbrapa, që bënë fjalë në basë kohës pavarësis, janë më të pakta, ka narru një pjesë nga këto, kurse pjesa që ka dhe bëj me ndryshinë popullsis është dokumentat e 1924 e mbrapa. Ne kej marë gjithmonë pjesën osmane, ku ne kemi qenë pjesë e përandorit, si dokumenta. Me gjitha të mund kemi qenë dokumentat osmane, aty neve gjim pjesën e Çamëris, gjim edhe në kohën e fundit, në kohën e Abdulhamidit, është kërkuar që të formohej sanxhaku i Çamëris me qendër si qytet. Atëherë u bën tentativat, kurse si sanxhak është formuar në kohën e Muratit, Reshatit, është i vllai i Abdulhamidit, dhe për këtë arsye, edhe qendra e qytetit që u formua Sanxhaku mori emrin e Reshatit, të quhet Reshadije. Ne e kemi dokumenta edhe për Çamërin, që ka qenë një pjesë e vilajetit të Janinës, u formua edhe Sanxhak, në kohët e fundit. Tentativat kanë filluar në kohën e Abdulhamidit, shikohej me nga raportet që kanë ardhur, por të lartë, shkruaj që kjo është një rajon i veçantë, i përbërë, më nëse si në strukturë, edhe në nga ana gjuhësore, ku flitet që quhet Çamëria, ose Çamlëk, në gjuhën osmane, që është përdorur. Dhe ka dokumenta. Pra duhet të përgëzuar edhe ky element historik dhe shkencor, sepse bëhet fjalë për një çështje të pas gjithur. Po në raport me, sepse duke njohur historinë, dim që në shkëmbimet që janë bërë në bazë të marrëveshjeve të caktuara, janë trajtuar si musliman dhe jo si shqiptar, për shkak edhe të konceptit të perandorisë otomane. Dhe Çamët goditjen e fundit e morën si bashkëpunëtor të nazizmit, në Italisë fashiste dhe nazizmit, ju besoj e dini se duke qenë Çam edhe i fushës, sigurisht e keni kuptuar. Mbi këto dy element të rëndësishëm të, si gazetar flas, të çështje Çame, a hidhet dritë? Në atë pa i dhe dritë tek formimi i Sanxhaku Çamëri. Duke patur parasysh që të Sanxhaku Çamëri, duke kemi një si administrative, Sanxhak, të formuar në pendojnë Osmane, të gonë që kemi një si, e cila aty nuk përshkoj asë njëherë si,
jo shqiptare. Aty shkruaj që është të bërë nga shqiptarë, që më të janë shqiptarë. Dhe kjo është dokumentuar, nuk është është diçka, me thënë që nuk është dokumentuar në dokumentet osmane. Është dokumentuar. Aty flit, me thënë, po, duke pa të parasysh nga ana fetare, popullsia, me thënë, ndahej në musliman, dhe të kishin ortodoks, që ishin ose ortodoks, ose rum, romak, por të kishin parasysh që ishin ortodoks, pra rumët, në të rast. Dhe popullsia e regjistruar në regjistrat mbietor osman, që unë kam arritur të shoh aty, jepet musliman, jepet rum, dhe kjo është e ndarë. Ajo që neve, me thënë, duhet të shohim, kjo është që sa ne kemi studiuar të periudë, duke e futur brenda dokumentacioneve edhe historike, ta parë, me thënë, se si ka si trajtuar në atë kohë. Në shteti Osman, si ka parë. Pra, këta nuk bërin ndarje që ta fshehim diçka, ta lëmë. Ajo që ishte, ajo shkruaj. Dhe në këtë arsye ne kemi mundësi ta shohim edhe si është trajtuar në atë kohë. Se si shteti Osman e ka trajtuar këtë rajon të quajtur Çamëri. Pra, në një farë mënyre duhet të ketë komuniteti Çam, ai i organizuar dhe i paorganizuari, një shpresë për më shumë dritë në këtë kaos e cila ka pasur gjithmonë interesa për ta mbyllur. Se i kanë trajtuar ortodoksës shqiptar si grek, muslimanës shqiptar si turq dhe ti besoj e di që në historinë jemi penalizuar se jemi trajtuar si turq dhe porta humbi, kështu që edhe ne paguam, apo s'është kështu? Shikohet, në aspektin më të thjeshtë, tregohet me turq, se erini këtu do t'ikni atje. Dhe kjo ka ndikuar me të edhe tek lëvizja e masave ose bindja e masave që kjo shoqëri duhet largohet ose duhet bëhet si neve. Po. Okej. Unë ju falenderoj për gjithë informacionin që sollët. Është një informacion që sigurisht kërkon nevojë nga ne gazetarët, po më shumë punë nga ju të arkivës dhe sigurisht studiuesit e pavarur, të cilët janë një element i rëndësishëm i shoqërive demokratike. Jo çdo gjë bën shteti, bile më mirë e bëjnë privatet, por ju personalisht si osmanolog, nuk besoj që ka shumë osmanolog në Shqipëri, apo jo? Drejt, pak janë. Ka shumë pak. Për ta nuk e janë pak. Drejt. Kështu që ju në mënyrë të veçantë keni rolin më të madh për të kryer në raport me historinë e shtetit shqiptar, po mos harroni dhe për çështjen çame. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit shumë gjithë. Kënaqësi. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit të nderuar teleshikues. Mos u largoni nga NTV Televizion, pas spoteve publicitare, zhvillimet dhe strategjia e Partisë së Lirisë nëpërmjet sekretarit organizativ Endrit Brajmllari. Qëndroni me ne.